A keni diçka? Në shkurt, unë jam shumë i bindur që Driloni, meqenëse nuk e njeh gjuhën e anglishte, nuk e ka kuptu fyrjen që ja ka bon videoklip. Jo, ja, i kom kuptu krejt. Po që keti kom thonë, po ashtu se kupton anglishtën. Ashtu se kupton. Ti e kup gjenitalet, kom thonë dhe në të kalumen. Ti ta najden, po unë nuk jam ty fol me ty, jam me Drilonin. E para, e jo, dyta, edhe njëherë, ti nuk ka rëndësi, edhe njëherë po të them, nuk është në interesin tanë më rruk me opinionista, jenë atje në fush poligon. Po nuk më thu ti mu rrugaç, o zotni. Nuk të kum thonë Po rrugaç, je rrugaç, të kum thonë, nuk të kum thonë je rrugaç. Nuk kum thonë rrugaç, të kum thonë je rrugaç. Je, shtini hunë atë gishtin hunë pak, kur të folsh me Jo, mu. jo, Shtini gishtin hunë, shprazi. Por du me thoj Driloni diçka, Driloni. Po. Driloni edhe me mimik, edhe me mimik, pa fol fare, është 200 herë ma intelektual se ti. Bravo.